Të gjitha partitë politike të regjistruara në Kosovë janë të obliguara që brenda një afati shtaditor, që ka filluar më 1 maj dhe përfundon më 7 maj, të njoftojnë KQZ-n për pjesëmarrje ose mos pjesëmarrje në zgjedhjet e parakohshme për Kuvendin e Kosovës. Ky obligim vlen vetëm për 53 partitë politike që aktualisht janë pjesë e regjistrit të partive politike në Kosovë dhe nuk përfshin subjektet politike që synojnë të garojnë si nisma qytetare apo kandidat të pavarur. Gjithashtu, deri më 7 maj, partitë politike të cilat duan të marrin pjesë në këto zgjedhje përmes koalicionit, duhet ta njoftojnë KQZ-n se duan të garojnë në këto zgjedhje në këtë mënyrë. Subjektet politike të certifikuara, organizatat jo qeveritare, pastaj organizatat qeveritare, ato ndërkombëtare të specializuara të cilat merren me zgjedhjet dhe mbrojtjen e të drejtave të njerëzit, mediat si dhe përfaqësuesit e vendeve të huaja mund të dorëzojnë online kërkesat e tyre për akreditimin e vëzhguesve duke filluar nga data 5 maj deri më 30 maj. Vëzhgimi ka rëndësi të madhe për të siguruar transparencë dhe besueshmëri në procesin zgjedhor, andaj Komisioni Qendror i Zgjedhjeve organizon të gjitha organizatat vëzhguese që të marrin rolin e tyre në monitorimin e këtyre zgjedhjeve. Regjistrimi i votuesve jashtë Kosovës do të fillojë më 6 maj dhe do të përfundojë më 17 maj. Pra gjatë kësaj periudhe 12 ditore, shtetasit e Kosovës që jetojnë jashtë vendit mund të aplikojnë për të regjistruar si votues jashtë Kosovës, duke përzgjedhur të votojnë përmes postës ose në përfaqësi diplomatike. Para fillimit të kësaj periudhe, KQZ do të miratojë edhe listën e qendrave të votimit në përfaqësi diplomatike, si dhe do të caktojë numrin maksimal të votuesve që mund të regjistrohen për votim në një ambasadë dhe konsulat.